Sentinelezët janë një fis gjuetarësh të rrezikshëm dhe të egër, të cilët jetojnë në ishullin verior të Sentinel, jashtë ishujve të Andamanëve dhe Nikobarit. Ata njihen zyrtarisht si fise indiane, por gjuha dhe mënyra jetesës së tyre nuk kanë asgjë të ngjashme me to, apo qoftë me banorët e tjerë të Andamenit. Sentinelezët janë tërsisht të shkëputur nga realiteti, jeta sociale apo kulturore dhe ekonomike, edhe nga vetë fqinjet e tyre më të afërt. Kjo për faktin se ato mund të jenë fisi vetëm para neolitik, i mbijetuar në tokë, çka i bën ata një mister antropologjik në kohët moderne. Megjithatë, afrimiteti me fisin e Sentinelës për të studiuar mënyrat e tyre të jetesës nuk është një opsion, pasi kontakti me këto fis kufizohet nga ligji. Mbrojtja e rregullorës së Aboriginal Tribes, të nënshkruar në vitin 1956 dhe akti indian i pyjeve i vitit 1927, janë ligjet që mbrojnë këto njerëz vendas dhe ekosistemin e tyre delikat. Sa kaq sentinelët janë armiqësor ndaj të huajve dhe i mbajnë vizitorët përfshir avionët larg gjirit të tyre, shpeshherë duke i gjuajtur të padëshiruarve me shigjeta. Fisi u bë lajmi më i përfolur i ditëve të fundit pasi antarët e saj vra një misionar amerikan, duke i qelluar me shigjet helmuese, pasi ai u përpoq të kontaktonte me ta. Incidenti në fjalë vendosi këtë fis të vogël në veri të gjirit të Bengalit, në qendër të vëmendjes së mediave globale. Për të mbajtur larg vizitorët, ata përdorin shtiza, thika, shigjeta helmuese, gur e çdo mjet tjetër të cilat janë të improvisuara. Dhe për njerëzit e epokës moderne, mund të cilësohen si mjete primitive, të përdorura në epokën e gurit. Sentinelet janë një fis mbi 75.000 vite i lashtë, që jetojnë në izolim dhe larg realitetit për po aq vite. Ata ndryshe nga ne, jetojnë falë gjuetisë së gjallësave të egra, peshve dhe bimëve në ishuj. Pjesa tjetër e stilit të jetesës së tyre mbetet një nga misteret më të mëdha të epokës moderne.